Dhe tani, të dashur miq, nga nostalgia e këngës do kalojmë në nostalgjinë e humorit. E kemi filluar nga Vlora. Dikur thoshin tre vëllezërit Frashit, tani tre kanë këllat, tre vëllezërit e Vlorës. Por me radhë pas ta kaluam në Durrës, në Berat, dhe tani kam dëshirë që pak malore, gjeografikisht, pak malore, të ngjitemi për shembull, ku të shkojmë thoni ju? Sot. Në Shkodër. Këtë sjellim sot për nostalgjinë e humorit. Nuk e dëgjova si? Nuk e dëgjova? Nuk e dëgjova? Zemdeva! Faleminderit. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta, të nderuar spektatorë të Portugalisë. Zefi! Faleminderit shumë që vini. Erdha una. Adela, Adela, mirë se erdha Adela. Faleminderit. Pra, të nderuar, për çfarë erdhe? Vazhdo. E po vazhdoj, më thash po bëj një numër, po tip si dore. Me mua, pra, improvizon ndonjë gjë. E kush jeti tash në këtë mes? Vajza jote. Vajza jeme? E un baba, eh? Po. Improvizoj, eh? Po, improvizoj. Mirë, bra, hajde këtu, hajde. Hajde këtu, hajde se pa... Po të riskoj i mirë, se më ke marrë, ftyrën më ke marrë atë shkollë. Hajde pak me më këtu. Një gjo. Qa ka kene e përgjigje që i kilon mësuesës e zoologjisë sot, edhe të ka vu dysh? Po jo më bënë sa jo më pjoti mua, më tha më thuaj në ju kafë shtëpjake, më tha. E ti që i theti? Babi, tha. Që të ti me nga kresa? Po pse më i thekës të, pse? Pse i thekës të? Më falë, po kam të gjuar mami, më gjithë të thot, i lave e në të bërë kafsh. A, man, a, man. Po lene maj mamin, lene e zoologjin, po dhe, kur dole për shkollës, tak, në kapi dhe mësusja e lutërsisë, dhe më tha, tërë për ti marburë, tha, intelektuali dhe rumi qytetit tonë, tha, njeri me prestigj, vajzë dhe jo të zdina si vjarë shnaimit, letërsi absolutisht. Se ti diti. Unë? Ti diti. Unë i di si ti mërë pas, baba. Për në thuajnjë? Për lene babën, baba i din të ravjarësët e rejimit, lutë shumë. Jo, në thuajnjë, në thuajnjë. Adela. Në thuajnjë pra një atë me malet të Shqipërisë, në thuajnjë. Bakti e bujësia? Pa. Po si më hapo pak. Ma kryoni një atmosferi, lutë. O malet të Shqipërisë. E ju, o lisat e shkurt. E gjatë. Të shkurt. E gjatë ka thë naimi. Thuj naimi të ka thënë Sefi, nuk ka lisat gjatë se ka të prej më së bat. E po zlaba, hajde të shpec. Edhe e lene ma betin e tepërt, edhe kap mësimit, edhe shdo ku se përvjen mame, e po të sakatën. Ta reguloj unë të mami, tu të reguloj. Të mami, të më rëmonë, se se ti mami, ti edhe mami, ki gja mamës, hajtë ti të më kjoj. Zef! Pra, të nëruar së plek. Zef! Qa i the vajs? Genti. Një më rama genti. Zef, improvizon e gjo, le i lafet e që pa e. Po pësi vesh kësu? Jam gruja jo të pranë rol. Gruja e me? Improvizo? Improvizo pra të shë. Ajde, Portugali. Qaj the vajzës? Sin Portugali mo, e. I thashe, a i gruja e me? Po. A i erë më këputit puthu një herë këtu dhe se më ka marrë maunit. Pas ke pi? Kush? Pas ke pi, mërë ta pi vdreqë më bërë, pas ke pi, mërë? Jo, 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 nuk pi, nuk pi, mërë, nuk pi. Qelpsin. I goti ishte vesi ishte dopi, o asif jesë. A i din mërë qelpsin se qa ka thonë prifti? Qa ka thonë prifti, mëj? Ka thonë prifti? Po. Pa atin ti që ka thonë prifti? Ha, që ka thonë prifti? Ka thonë prifti, armikun me e dorës fort. Pa atin ti që ka thonë e prifti që të ka thonë ty, më ka thonë edhe mu, armikun me e dorës fort, po mas me e kalu më bërk. Ka thonë prifti? Po. Pa atin që ka thonë e prifti, i jo një përbasht. Ka thonë armikun, kalu e në bërk, e më selin me të sjellë se të vret, pa pao. Mu qëpësime, qëpësime. Lene, maj përnesh pa të, lene, lene. Se mla Arminia. Si the? Mla Arminia, bile mla dhe Fiorentina. Për dy huma, 1 milion lek, 1 milion lek i ka mut. E va, zotën. Ke shku me prostituta mërë qëllëpsin. Po të mërë qëllëpsin. O, no, qëllëpsin. Tu me ko pashkamba. Qëllëpsin, mërë.
shëtësin, sa shpo ta mërë shëtësin. Jo, mos, mos, për atër të zotit. Gru, për moju, morë shëtë kjeqen, më lënë të flasë. Fol. A flasë. Mos fol. Pa flasë. Fol. Fol, flasë. O, non. Më shëmë i, po Arminja, edhe Fiorentina, nuk janë femna, më për janë skuadra futbolit, më idiotem. Kam lënë 1 milion lek pa e fitu në skedin, më i, e trash. A di qa jeti? He. Ti e mashtrus, di gjozgji, papa. Renacak, ti e kurvar, ti e kungull, shetësin. Hajtë ola mërë, Bob, Bob. Të nërua spektator. Hamër, Bob, që kejsi për të? O, Mario, të marrë shetë kjesë, sa më njësi erdhe. Që kej? Unë duela erdhe këtu me bëha një numër këtu për spektatorin Portugalis. Po, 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 vazhdo të ishtë. Jec në rol, jec, improvizo, diçka, jec. Edhe ti? Jec, improvizo, jec. Improvizo. Po, po, këno në ikon, këno, unë pëj bi pianos, ti këno në ikon. Po, ku i një numër? Këno i morë kungullit, këno i morë Shkova unë të vjarra, me gru e fmi grumu, e nashtroj me hangër, një tepsi me kumu. Për të bam shamat, me nerva por si prullit, u grindën dit e nat, ja pa me shërrim kumullit, kumullu more kumull. Ty të shovë dhe fara, se nga do që shkoj, nga dhe një për para, kumullu more kumull. Ju shovë dhe fara, se nga do që shkoj, na dhe li për para, ka ku muj të vejgjel, komune me paski, për ku muj më të mlaj, ka pas të qeveri. Po vate ti në i hal, e i kërse me der, po si leti pare, kullis të paner. O shumë parkevi, besa kanë zanë vend, o sa shumë kanë bin, atje në parlament. Per me hi në Europë, shumë duhet me prit, sepse tek ne bajmë, kumuj politik. E kumull, more kumull, ju shoft e fara, se nga të që vjen, na dhe li për para. Kumuj, more kumull, ju shoft e fara, se nga të që shkoj, na dhe li për para. Në falë. Që bu? Polici Portokalis. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, që duk? Falënes, unë në erda këtu se pëtun të në Portokalis me një numër. Po? Del një anje, del tjetin, thonë, improvizo, improvizo. Improvica? Improvizo. O, më rëzëm të këti, hajtë jërë? Urna? Hajtë, hajtë më rëzëm të këti, hajtë më rëzëm jërë në tokë. Jo, jo. Jo, se shikon vje, shikon vje, hajtë më rëzëm jërë në tokë. Jo, më rëzëm. Ha? Improvizo. Ti e humorist i lushtë, ja, mërva, unë jam Zevdeta, jë stratë Shkodrës. A, shkemi nga lejë, Zhamirë. Falat bajnë nga kruja. Falimnes, falimnes. Unë ardha mardial se me bajnë një numër, po thash po takoj dhe gjerë në vokër e shakoma. Unë jam tu me thimu ty, se që ke bodhe pisë tu. Qashë... A ka mundësi të lutem me bën një ndër? Ç'a niri? Me nxirrë edhe djalin e madh këtu edhe ta kujtoj. Si ka emrin? Si ka emrin? E djali jam ka, ti thoni ju këtu? Po po. Refik. Refik kush? Refik nuk e di si ka mi emrin, vetë Refik i thoni ju. Pritet këtu. Ma thirr lutem, pritet këtu në burg. O Refik! O ma! Ku jam në burg? Ja këtu valla, kam kam çik puntu. Ai se kërkon Jani. Hajde të marrësh. Ai se kërkon Jani. Kush kërkon valla? Edhe kë i bune çka ke? Ç'a ke atë ti në burg? Un jam baba. Je baba e këti ti mërë burë. Qa baba mërë? Unë e thamë jam baba. Qa baba mërë, dëk mërë, dëk mërë. O, mërë, dëk.
Kiga baba me ta mama e dagu e. Hajde. O mërdak si e mërdak. Marë shatë kezhen, marë shatë kezhen. Qo me se në flinqe, ma, qo. Se. Hajde qo. Ka marë mami, marë babë. Rie, se i kam thonë këtu një që i në familje gangstar, ashtë mësë mbëllë qo, marë, mësë mbëllë qo. Qa përbaj, marë babë, së përbaj. Erdhe me taku, marë babë. Po më s'bëj me të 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 mësë bëllë qo, marë. E, hapu qik, më dhe, hapë se në fli. Hapu qik, marë të. Qa, marë babë, he. Hapu, marë të, hapu pas, marë të. Që i tu bo, marë babë, he. Që i tu bo, marë të. Që i tu bo, marë babë. Kamër pak pas baba. Po kshu më ta vlash në një më. Ja më bosh atë kesin. Shumë mob, mob bab legend se kës kam bosh. Rema mob. Si tu bom më. Bab pas baba. Po është. Ej, a se i vije më bab. Ej, kace ti kace, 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 kace. Çe më bab. Çu më kace ti. Na më këtu, këtu më të, këtu më të. Tu më push më, push më të, push më të. Jam dak, jam dak. Jam dak, jam dak. Jam dak, jam dak, jam dak. Jam dak. Çoku plaksë më. Ba ba ba, mos atë kesën tam kam marrë. Dor baba, edhe më gjuh shumë garda amnistia për i presidentit të dorë. Merdi herë valla, nuk e du mor dak mor. Po garda herë mor. Po jam baba se kam marrë me çun shtëpi mor. Du me shku shtëpi mor dak. Po pse mor bab? Po kom punë më dhan burg mor. Ja punë çu ti më ky çike më varë mor. Me mos atë kesën më hajde mos. Ej, hajde shkon shtëpi. Ika se kom punë tash, hajde vazhdo ti. E mos ta bini mo kësi njerëzish, hajde miru bashim gjithë mirë. Hajde. Ose vdeta! A, gënë, e pra qenë. Ha, marë, a ku ma s'ke filluar diçka të tërgojnë? Unë nisa me ba diçka, marë, ti gënë këtu në Portokalli, po ashtanë problemi se... Po, po, e marë, po, po. I tjetërim, thonë, improviso, improviso, jepi. U bala më shketu. Po, improviso, marë, diçka, improviso, marë, gjë. E vë ti? Po, improviso, marë, burë, improviso, gjë. Sa me improviso? Po, improviso, marë, që të duash. Improviso, marë, burë. Ma mojnë, marë. Ta majnë, marë, ti, improviso, marë. Natën e mirë.